Nëse doni me i bo flokët qështu, është tepër lehtë. I doni këto dy fijet për para, flokët i don dy pjesë, i kreh mirë, edhe e lidh, edhe të fundit e bojmë veç shikaq. Vazhdojna me i kop dytin. Edhe këto nuk e qojmë deri në fund, po veç shikaq. Te kjo e dyta, te hapsira që na ka met, e morëm me shtim këtë të parën. Edhe shkojnë ato e përmirësu me telat flokëve. Unë i kam flokët e gjata, këto i marr edhe shkoj tu i sill, edhe këto i kapi me tela. Këto anash i lepitim me gel, më të përdor Got2b. Këto për para i lëshojmë, i krehim pak. Që kjo po më shkon nerë, ja hjek veç pak. Edhe që rezultati. Edhe që anash. Tjetrën onë, mrapa. Qysh po e shini nuk do këtë perfekt, është tamam ashtu messy bun. Normal, nëse i ki flok veç pak ma të shkurta, del muah, hala ma mirë. Se unë e pak shumë gjata e me tela menzi po mi mon. Dhe po do të shumë fijet ton kohën me i mshef. Tregomni nëse ju kam pëlqy e deri herën tjetër. Bye!